Presidentet e Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut Aleksandr Vučić dhe Stevo Pendarovski presot janë në vizitë zyrtare në Paris, ku do të zhvillojnë takime me presidentin e Francës Macron. Presidenti serb në takimin e djeshëm në orë paralajmëroi se në takimin me presidentin e Francës do të kërkojnë mbështetje për Schengenin e vogël. Vučić tha se me leje të kryeministrit Zaev dhe kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, do ta pyes Macronin për Serbinë, por edhe për Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërinë. Što se Makrona tiče, kad ste ga već pomenuli, ja ću sutra uveče da ga vidim. Nesër do të takohem me presidentin Macron dhe me leje të Zaevit dhe Ramës, do ta pyes për vendet tuaja të njëjtën gjë që do ta pyes për ne. Ambasadori i Francës në Maqedoni Timonje tha se mesazhi i Macronit se çdo bashkëpunim mes vendeve të Ballkanit perëndimor është për t'u përshëndetur. Ensemble les pays de la région est bon. Patjetër kjo ishte edhe porosia e presidentit që e dërgoi nga Sofia se çdo bashkëpunim në rajon mes vendeve të Ballkanit perëndimor është i mirëseardhur, sepse e shihni deri ku kemi arritur sot me këtë bashkëpunim. Kjo ka dhënë fruta pozitive dhe Franca e përkrah këtë lloj bashkëpunimi. Sonte presidenti Pendarovski do të marrë pjesë në një dartje do të mbahet në Pallatin Elize, të cilën organizon njeriu i pari i Francës Emmanuel Macron për shefat e vendeve dhe organizatave ndërkombëtare që janë pjesë e forumit të Parisit për paqe, kurse nesër pritet të realizojë takim me presidentin francez. Më 12 nëntor, Pendarovski do të mbajë fjalim ku mes tjerash do të flasë edhe për sigurinë rajonale. Në kuadrin të forumit, Pendarovski do të takohet edhe me sekretarin gjeneral të OKB-s Antonio Guterres, kancelaren austriake Brigitte Bierlein, si dhe ministrin e jashtëm të Rusisë Sergei Lavrov.